Shikues të nderuar të televizionit të shtatë, jo me emisionin frontal, po takojmë sërish në një edicion të ri të këtij emisioni për të sillur tek ju të gjitha zhvillimet që kanë ndodhur në vend e mirë, po edhe në rajon dhe botë. Mirë, po siç e dini, pjesë e emisionit frontal janë edhe bisedat direkte dhe lidhjet direkte, po ashtu për këtë arsye pas pak do kemi një lidhje direkte me Maqedoninë e Veriut. Atje kolegu im Besiani pas pak do të na tregojë për takimin dhe samitin që është duke zhvilluar në Shkup, ku kanë marrë pjesë pra presidentët vendeve të rajonit në mesin e tyre, edhe presidenti i Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, madje siç na ka raportuar me herët Besiani, pas pak pritet që presidenti i Kosovës bashkë me homologun e saj Maqedonas të kenë një aktivitet të përbashkët në Shkup. Për këtë arsye do të kemi një lidhje direkte me Besianin për të mësuar edhe për aktivitet, mirë po edhe për samitin që është mbajtur në Shkup. Ndërkohë, në pjesën e dytë e misionit frontal do të flasim për punën në Kuvendin e Kosovës. Tashmë ka filluar sesioni vjeshtor në Kuvendin e Kosovës. Siç e dini, opozita, qëllimi i opozitës është rrëzimi i qeverisë. Për këtë arsye edhe sot kanë folur për këtë çështje. Kështu që në misionin frontal në pjesën e dytë e misionit e kam të ftuar Albana Bytyqin, deputete e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Ndërkohë, sot janë bërë 22 vite nga kur ka ndodhur sulmi terrorist mbi kullat binjake në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për këtë arsye kam vendosur që në pjesën e dytë po ashtu të misionit frontal të flasim me Agim Rexhepin nga shoqata Miqtë e Amerikës. Do të kemi shumë informacione tjera, por para së gjithash, titujt kryesor. Tronditet Podojeva, një person vritet, një tjetër plagose, dyshohet se aktin e kreu një imitor. Fillon gjykimi ndaj ish policës serb, ai dyshohet se kreu krime lufte në Kosovë në rajonin e Voshtrisë. Mbledhjet kryesie caktohet seancë jashtëzakonshme, opozita ka vetëm një plan rrëzimin e qeverisë. Bën 22 vjet nga sulmet terroriste në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kosovë me aktivitete të shënta e kujton 19 shtatorin. Emisioni frontale nisim me një rast tragjik që ka ndodhur në komunën e Podujevës, ku një person ka vdekur dhe bashkëshortja e tij është plagosur nga një person i cili ka shtënë në drejtim të çiftit. Personi ende është në kërkim. Informacionet që ka televizionit të shtatë tregojnë se personi që ka kryer këtë akt dyshohet, pra se e ka kryer këtë akt dhe është i moshës së mitur. Destinacioni ku u nisën i u përfundoi para kohës. Lapjani Valmir Breznica, bashkë me bashkëshorten e ti, u cëlluan me plumba pas dite në së hënës, në rrugën Zahir Pajaziti, në një market në Podujev. Dë plumba që dyshohet se u shkrepën nga arma e një 15 vjeçari, la të vdekur Breznicën e të plagosur bashkëshorten e ti. Me autoambulancë në përcjellje të policisë në qendrën emergjente në ÇKUK, mbërriti bashkëshortja e tashmë të ndjerit. Pak pas orës 14, ajo është futur në salën e operacionit dhe për gjendjen e saj ka treguar mjeku Avdush Bajgora. Pacientja është sjellur në qendrën emergjente me autoambulancë nga Podujeva. Është dhëret lëndim me armë zjarrit në regionin tërëka abdominal. Kemi vrimin hyrse dhe dalse, pacientes me njëherë jenë marë të gjitha analizat hematologike, biokimike, i është realizuar CT e abdominit dhe toraksit, dhe është konstatuar se lëndimi është serioz, dhe pacienta për momentin ndodhet në salën e operacionit dhe do të operohet. Nga policia Kosovës ka njoftuar se trupi pajeti Breznicës është dërguar në IML për obduksion, kurse i dyshuari deri në këto momente është akoma në arrati. Flasim tash për një të dyshuar tjetër i cili pra supozohet se ka kryer krime gjatë luftës në Kosovë, fjala është për një ish polic të Serbisë i cili në rajonin e Voshtrisë dyshohet se ka kryer shumë sulme, pra dhe krime të ndryshme të luftës. Për këtë arsye sot ka filluar gjykimi ndaj ish këtij polici, mirë po ai është deklaruar i pafajshëm. Sa po lëshohet kamera, fillon të qajë. Kështu e përjetojnë familjarët gjykimin ndaj të akuzuarit për vrasje, bastisje, rrahje, maltretim, arrestim, tortur, trajtim mizore, çnjërzor, mbajtje në kushte sklavërie, dëbim dhe dëpërtim të mira civilëve shqiptar.
Përveç gruas së tij, askush nuk e lejua në seancën e tretë ndaj ish policit Slađan Trajković, që po akuzohet për krime lufte. Pas rreth një ore me dyert të mbyllura në gjykatore, avokati Dejan Vasić tregoi se çka deklaroi klienti i tij para trupit gjykues. Ne kundërshtuam sjelljen e prokurorisë për paraqitjen dhe nxjerrjen e provave, sepse ende nuk na kanë dhënë disa prova. Sot u lexua këtë akuzë, Trajković u deklaruai pafajshëm për të gjitha pikat. Gjyqi ka qenë i mbyllur për publikun, ndaj nuk jam në gjendje të flas për akuzat dhe veprimet që ngarkohen pa baza. Faza tjetër sipas Vasićit është kundërshtimi ndaj këtij akuzës dhe provave. Pavarësisht dëshmive të shumta nga banorët e fshatit rreznik të ushtrisë për krimet që kreu Trajkoviçi, gruaja e tij beson në pafajsinë e bashkëshortit. Mendërisht pumbohet disi, gjatë gjithë kohës fërkon duart aty ku i kishin vendosur prangat, duket sikur e shtrënguan shumë. Ne shpresojmë dhe besojmë në drejtësi dhe shpresojmë që Zoti të jetë në anën tonë. Trajković u arrestua me 15 ditor të vitet e kaluar në mallin në Bosnjakëve në Mitrovicën e Veriut dhe që atëherë është në parabërgim. Ajo largua nga policia Kosovës në fillim të nëntorit të vitet e kaluar së bashku me kolegë të tjerë të nacionalitetit serb. Emisioni frontale vazhdojmë me informacione të tjera dhe flasim për procesin gjyqësor ndaj krerëve të lartë ushtrisë lirëtare të Kosovës, se cili po vazhdon sot ka vazhduar dëshminë e tij zyrtari i lartë i Human Rights Watch, i cili po ashtu edhe sot, sikur ditëve tjera, është ballafaquar me mbrojtjen e Kadri Veselit dhe Hashim Thaçit, të cilët deklaratat dhe pohimet e tij i kanë cilësuar të pasakta. Për herë të fundit, dëshmitari 22 ndaj ish krerëve të UÇK-s u ul në gjykatore. Pran dhomave të specializuara në Hagë, të hënën zyrtari Human Rights Watch Frederik Abrahams u intervistua nga avokati i Hashim Thaçit. Pyetjet që u parashtrua nga Gregory Kehoe kryesisht kishin të bënin rreth dy takimeve që Abrahams kishte zhvilluar në vitin 98 dhe 99 me Thaçin dhe raportet që kishte hartuar në atë periudhë kohore. Saktësisht ajo ndal tek çështja e dy gazetarëve serb që ishin të ndaluar, ku për njërin nga ata ishte thënë se ka qenë përfshirë në veprimtari të krimeve të luftës në Kroaci. Është një dokument që thuhet që gjykata ushtarake e drejtësisë ka bërë gjykimin dhe të njëjtën kohë Zoti Thaçi ka treguar se po ngrenin struktura civile dhe se kërkoi pa ko për të krijuar këto situata civile, apo jo? Të dy bashkëbiseduesit tanë folën për vështirësitë sa u takon krijimi të strukturave, qofshin këto civile apo ushtarake, në mes të një konflikti të armatosur. Personi që ka folur për krijimin e strukturave civile dhe un kam transkriptin që vërtetën këtë, ka qenë Zoti Thaçi apo jo? Nuk është nevoja të shohim transkriptin, por pa dyshim, foli për vështirësitë që po ndeshin për krijimin e strukturave civile dhe mekanizmave të duhur. Jemi në një situatë që është bërë një gjykim, supozohet kur këta persona as nuk ishin ndaluar ende dhe kjo është bërë nga gjykata ushtarake sipas njoftimit për shtyp apo kësaj komunikate. Kjo ka qenë si ushtarake, ndërkohë Thaçi u flet për struktura civile dhe se kërkoi kohë që të krijoheshin struktura civile, por jo ishte e qartë para, gjatë apo pas situatës, pas faktit që askush nuk e kishte të qartë çfarë po ndodhte. Avokati ka pyetur edhe për shkresën që dëshmitari kishte dërguar për Thaçin me 2 dhjetor të vitit 1998. A e dini ju që Zoti Thaçi është larguar nga Kosova në mes të nëntorit, mesi fundit të nëntorit dhe është kthyer në Kosovë diku nga marsi vitit 1999. Nuk e di çfarë lëvizjesh bënte aso kohë. Pra ju shkruat këtë letër dhe nuk e përpoq që të verifikoni nëse kishte marrë konkretisht Zoti Thaçi këtë letër. Ne e dërguam letrën, nuk marrëm përgjigje dhe kaq ishte komunikimi. Pyetjen e kisha shumë të thjeshtë, ju nuk marrët asnjë masë të mëtejshme pasi dërguat letrën, për të garantuar që Zoti Thaçi e kishte marrë këtë letër? Jo, me sa më kujtohet. Më pas deres avokati Veselit Ben Emerson e pyeti rreth çështjes së ndalimit të dy gazetarëve serb, dëshmitari ka pohuar se një veprim i tillë ishte i drejtë nëse të njëjtit dyshoheshin për veprime spionazhi. Dëshminë e Fred Abraham se kanë dëgjuar në sallën e gjyqit Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi, ndërsa Jakup Kasniqi ka marrë pjesë në seancë përmes videolidhjes nga qendra e paraburgimit. Më njerë pas përfundimit të dëshmisë zyrtarit të Human Rights Watch, ka filluar të dëgjohë dëshmitari radhës i zyrës e prokurorit të specializuar, i cili dëshmojnë në masa mbrojtse dhe përmes videolidhjes. Flasim tash për presidentin e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani, cila po merr pjesë në takimin e bërë Dobrionës në Shkup, ku ka zhvilluar edhe takime dypalshe
Nga homologët e saj, Vjosa Osmani ka kërkuar që të kërkojnë pra nga Bashkimi Evropian heqjen e masave për Kosovën. Fillimisht i uroi mirëseardhje mysafirëve. E më pas Nikoj Qiri ftoi për një fotografi familjare. Kësisë nisi edhe takimi bërë dobriorit në Shkup. Liderët e shteteve nga Ballkani Perëndimor morën pjesë në takimin e përvjetme kësaj radhe të organizuar nga Maqedonia e Veriut, Slovenia dhe Kroacia. Vendet pjesëmarrës janë edhe Shqipëria, Kosova, Serbia, Bosnjë-Hercegovina dhe Mali Zi, që të gjithë këta u përfaqësuan nga presidentët respektiv. Në një tryezë, sërish u bën bashkë presidenti Osmani e ai serb Vučić. Vetëm ulësja presidentit Malazez që e ndërmjetyre, derisa dhe shikimi direkt shmonge nga ta. Pas takimit, presidentët të deklaruan për mediat. Presidenti Osmani tha se gjatë gjithë ditës në fokus të saj, kanë qenë masat të vendosura nga Bashkimi Evropian ndaj Kosovës. Ne presim që shtetet që na kanë përkrahur aq fort, siç është Kroacia, të ndërmarrin hapat ndër të parat për të iniciuar largimin e këtyre masave. Presidentja Kosovës sërish ngriti shqetësimin për rolin destruktiv të Serbisë, jo vetëm në Kosovë, por në të gjithë rajonin. Ju e sheni në baza ditore se me çfarë lloj agresioni ballafaqohet Republika e Kosovës. Dhe nuk jemi të vetmit, fatkeqësisht ka edhe shtete tjera në rajon që ballafaqohen me situata të tilla. Mirë, po nuk mund ta fajsojmë ne procesin e bërdobrionit pra për mungesë të një avancimi të tillë. Megjithatë ne nuk duhet t'i humbim shpresat. Republika e Kosovës do të jetë shtet sovran e i pavarur e në këta kufi për jetë. Një përballje pasi gjatë takimit nuk ka ndodhur këtë të hënë mes Osmanit e Vučićit, pasi sipas presidentit serb diskutimet i kanë lënë për në Bruksel. Ne folëm për të ardhmen. Disa janë më entuziast, disa pak më pak. Diskutimi shkoi si duhet. Nuk pa argumente të mëdha pasi problemet tona me Prishtinën i lam për të njëjtën në Bruksel. Kurti dhe Vučić do të takohen të njëjtën në Bruksel me ndërmjetësim të BE-s, e çetim kryesor pritet të jetë situata në veri. Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, është duke vazhduar vizitën e saj zyrtare në Shkop, madje si janë informacionet, ajo pas pak do ketë një takim dhe një aktivitet bashkë me homologën e saj Maqedonisë. Këtu zhvillime është duke i përcjellur kolegu im Besian Leka, me të cilin tash do të lidhem drejt. Përshëndetje Besian. A na trego sepse po ju shohim në një ambient jashtë, na trego ku ndodheni? Në dhe njerë në ndodhemi në hapsirët të ambasadës Kosovës në Maqedoninë të Veriut, ku të fokus përbën përgatitjet e fundit për pritjen e presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani, që dhe presidentin të Maqedoninë së Kosovës të Mbretëri. Në këtë rast duke shkalosur dhe disi nën Terezës, njoti nën Terezë për humanistja shqiptare Gonçë Bejaxhiu, e këtu brenda u bori të ambasadës Kosovës. Sipas asaj pra takimi apo presidentët e shteteve të Ballkanit por edhe më gjerë sot në Shkup i mblodhi samiti dobrionit. Sipas asaj që deri tani kemi dëgjuar deklarata pra iniciativa kryesore i samitit apo teksti veçantë i është vënë procesi integrues të rajonit të gjithë shteteve të rajonit por edhe i kjes masive të kërinjëve që të bëhet kove të fundit për nga Balkanit drejt të shteteve përëndimore. Gjithashtu, teme diskutimit kanë temë edhe ndryshimet klimatike. Dhe fakt, në një herë, me pafiluar takimi zyrtarë, ne kemi mësuar të përëndimore të përëndimore të përëndimore të Dhe ka që tekst të veçantë është vënë edhe deklaratës presidentit Emmanuel Macron të presidentit francez në lidhje me çështjen e antarësimit të vendeve të rajonit në Bashkimin Evropian. Presidenti i Kroacisë ka thënë se nuk do të kishte kuptim që vendi të zgjasë edhe më shumë dhe se deklarata e Emmanuel Macron nuk është zyrtare, por nuk është
oficiale se Bashkimi Evropian duhet të reformohet për të pranoj vendet tjera antare nga Bashkimi Evropian. Kemi në duhet të qenë në dhe Stevo Pendarovski, pra presidenti i Makinistë të Gjerët, shtive presidenti i Mali Kozhi. Pat teksuar në një kontekst për media, por edhe në debate televizive, pat kërkuar që të hetohet ngjarja, pra për shkak se sipas tij ka munduar imponimi i zhimrit të Maturinit të Veriut, si dhe sistemat e Republikës së Maturinit të Veriut. Për këtë shkak në policie dhe kryetari i komunës së Çajirit, zotri Gjisar Danimi. Ndërka që përveç skenës politike të partive Makedonës, që në përkazoj vizite e kurtit në Makedoni, pati probleme edhe të partive politike shqiptare, për shkak të si që dim, vizite e kurtit të bërë faktikisht në dy komunat të tyle kritiqen nga një blok të pozitarë të është shkriuar të unu, dhe pas për klasje në partive në pështet të qëtë të kërështë kurtit vizitoj këtë dy komuna, por dhe ka ini një prononcim për media, pas i thënë se ka vizituar fikrisht këtë komuna, për shkak se ka pas pyrje vetëm nga këtë dy komuna, për dhe nga shumë të tjera apo nga shumë të politikë. Besian, falënderit shumë për tonë informacione që na i solë nga kjo vizitë e Presidentes Republikës e Kosovës në Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë, Presidentja e Republikës së Kosovës ka kujtuar sot për vjetorin e 22 të sulmeve terroriste mbi Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra Kulla Binjakë dhe në vendet tjera. Por, për pos presidentës, edhe lider tjerë institucionale dhe politike kanë kujtuar 22 shtator, pra 11 shtatorin, pra 22 vite me herët, kanë dodu kryesulin terrorist. Por ka pasur edhe shumë aktivitetet tjera këtu në Kosovë në kujtim të kësaj dite. Alarmin në lëshuar e dëgjoj i krejt Kosova. Fiks në ora 10.55, 4 automjete me 20 trupat të zjarë fiks vendëruan viktimat e sulmit e 11 shtatorit të viti 2001. Këto sinjalizime e rotaciones gjatë në gjithsej 5 minuta. E pranë shtatorës Bill Clinton, garda anderit të policisë së Kosovës, uli në gjysmështiz flamurin Amerikan. Qëllimin e këtyre aktiviteteve e tregon kryetari i shoqatës miq të Amerikës. Në këtë mënyrë kemi dashur të tregu mesazhe mas pari popullit amerikan, në bëjmë tutje normalisht e institucioneve, që popullit Kosovës, veçanti popullit shqiptar, është falendrues, nuk i arron veprimet e tyne, edhe presim shumë për krajen në të armën. E dim që keni bu shumë, edhe ekonomikisht, edhe politikisht, edhe ushtarakisht. Mirë po, ne në emën popullit shoqërisë civile, kërkojmë që të bëni pak më shumë. Falënderime për këto aktivitete, pati edhe nga drejtori i Departamentit për Sigurinë dhe Sigurinë Publike në OSBE, Edward Anderson. I want to thank you for what all of you have done here and for the media paying attention to this, the young people. And Agam, thank you so much. You've never forgotten your promise. So thank you and your team. Thank you. Mirë po, këto nuk ishin të vetmet aktivitete këtë të hënë. Aktivitetet tona kanë qenë në ora 8 e gjysë, sot në mëngjesë më orë kemi bo pastrimin të platës të shtatorës ish presidentit Bill Clinton. Kemi bo ndrimin e flamurit. Në 22 vjetorin e sulmeve terroriste në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, krerët shtetëror kanë bërë homazhe tek pllaka përkujtimore Kosova kujton.
Do të mbesim ende me këtë temë, pra për ta kujtuar 19 shtatorin, pra sulme terroriste në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të kujtuar viktimat të shëmta që kanë ndodhur pas këtyre sulmeve, dhe kam ftuar në studion e emisionit frontal Agim Rexhepin nga Shoqata Meqtë e Amerikës. Zotë Rexhepi, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për përcjelljen e vazhdueshme të aktiviteteve tona, e ndërsa ti faleminderit për përcjelljen e kësaj ngjarje që ka rënë si të veçantë jo vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por në nivel global. Absolutisht nuk e ka goditur për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po krejt globin, edhe në i dhe Kosovën për shkak të raporteve që i kena me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ju rastësisht ju keni emëruar shoqatën tuaj Miqtë të Amerikës për shkak se ekziston një miqësi e madhe mes Kosovës dhe Shtetit të Bashkuara të Amerikës. Është vërtet për fillimi kështu ka qenë ai mision, ai tendenca e krijimit në kryerjes të misione. Mos më marku juve edhe shikuesve shumë kohë, në kohë lufte ku më vendos ta themi leki shoqat, i kum premtu veti edhe zotit që ku më vepru, arsyeja ka qenë thjesht, se dikush më thon frika e tjera, po, frika është për njerëz, po pas një kohë frika përset. Thjesht frika dhe përset dhe frika, mirë po duke i po atë veprim shtazarak. Të institucioneve paramilitare, militare serbe, të dirigjuara nga institucione qendrore serbe, duke po, ma vorë duke edhe kuptu që veprimet e tila kanë qenë bekume dhe nga kisha serbe, atëre kemi dhënë një, kemi dashë me kryu një shëshat, me cilën kena me tentu, me avarujt edhe me avancu misin me Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe Kosovës, po me që adi shqiptarë. Apo vazhdojnë kjo misia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo... Po mirë, unë jam shështi civile, tash menoj që se individ për diskutoj, misia vazhdojnë. Misia ka me vazhdu, deshtëm, nuk se jagim ose ju, ose të tjiret, mund më zbe kushtimisht të thëmë, nëse zbehen raportet e caktume, mirë po nuk mund më mundërprej ato raportet, sepse është investu shumë ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si në bazisa vlerësime janë diku 1.050 miliard. Më mas pari për luftë, më vonë edhe me investime vjetore, që janë diku 1.050 miliard, dhe me tash i kanë investu Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qka është masjensoria sponsorizu, pavarësi Shteteve të Bashkuara, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës të Kosovës. Sponsorizu i krijimit forces të ushtrisë FSK-s në armat, atër kur komplet Evropa ishte kundër, ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, lobusit, avancusit proceseve, gjitha këto gjona tjera, ata janë, mu prapë thëmë, ato mu më zbe përshka këtë efekteve caktume politike, veprimit ose më zveprimit të institucioneve qendrore, mire po prapë thëmë ato mu me konë zbe. Po. Por, kur nuk harrohet, domethënë, ndihma e vazhdueshme i përmendët edhe ju, që ka dhënë Shteti i Bashkuar të Amerikës, sidomos në kohën e luftës. E para mendoj, sa vite ra pas përfundimit të luftës, Shteti i Bashkuar të Amerikës u përballen me një sulm që s'e ka menduar. Mas 3 viteve. Po, mas 3 vite. E tash po lidhem me ju, nëse më lejoni që start. Është pyetje thuajse nga gjithë bota. Si kemi përjetuar? Besoj që edhe ju, edhe pse jeni pak më rish ose më rish se unë. Jo, më kompletuo lloj ran atë. Jo, po them kështu, unë e kam thënë edhe kam thënë me plot gojë, zemra jonë, shpirti jonë ishte i hapën. Pse po e thëmë këtë gjatë, sepse kishëm vitin 1999, përfundoi lufta, fali intervenimit të madhë Shteteve të Bashkuara të Amerikës me aleat, me forcat NATO-s, që veprojnë, po në asnjë mënyrë duke mëse mëhur rolin e ushtrisë tonë qelimtare, duke përkull para herojve dëshmorëve, edhe gjithë atyre të luftëtarëve që i kemi pasë real. Po, sikur mos ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne nuk do të mund të realizonim këtë interes. Ne do e kishëm qenin tonë nacionale në rrezik. Po vitë elementi e vitit 2001 që u bë. Ne e kishëm të hapur, e kishëm rastin e familjes Jashari ku një familje të tërë u zhbi nga faqja e dhe ose u shkatrua një familje, e kishëm rastin e Izbicës, Mejes, Reçakut, edhe qindrat masakrat të tjera që ndodhen anë Kosovës. Tash pse po e vazhdojmë këtë sistem, po ne ende kemi me varë të hapura, sepse kemi me mija bashkë qytetarë tonë, vllazër, motra tonë, se fëmijë tonë, që janë vrarë, janë masakru, edhe janë dërguar në Serbi, edhe thjesht sipas informacioneve që qarkullojnë dikon vetëm mbas mbatanisë, është një numër i madh, ty në është nër atë platonë ty në që kanë ndërtu. Atëherë ne kemi ende të hapura. Veprimet tona janë këto që ne kemi për hetimet, veprimet tona janë sinqerta, nuk janë maskë, nuk janë hatër. Janë veprime reale, sepse ne dimë me respektu mikun, ne jemi ai popull i lashtë
që historia tregon që ne e kemi ndoshta vështirë me kriju një mik, mirë po atë mik që e krijojmë atëre ne me e dojmë me zemër dhe me shpirt. Ose ajo tradita e jonë. Ne çfarë ka bërë për ne? Absolutisht, kemi edhe atë traditën edhe lek dugazinit që nëse një mik ka ardhur e ke përcjell e ke pas obligim deri në 24 orë, pe thëm pushtimisht këto elemente kemi rastin me hebrej, me çdo formë të tjetër. Ne nuk e kemi vetëm ndaj amerikanëve, ne kemi ndaj tërë botës. Gjatë historisë ne jemi prej, jemi përsekutuar, jemi dhënuar, jemi shkatruar në çdo formë, Evropa nuk ka reaguar. Atëherë u dashnë me kriju një lidhje, një veprem, mendoj që duhet me marrë me mësim nga historia, për posa asaj na njerëzore që kemi me veprimet tona. Kjo është njerëzoria shpirtërore që bëjmë në raport me amerikanët. Është edhe elementi tjetër që menojmë pak as për të ardhmen, për fëmijët tonë, sepse ky veprim sado që duket që është vogël, është simbolik, ka pjesë të jashtëzakonshme, jo vetëm Kosovë, po edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Se shkuan sot aktivitetet në ndërim të viktimave të 11 shtatorit. Janë te i kalu parashikimet. Po e thom me knasin më të madhe, sepse po ju edhe gjithë shikues të kam pa që në nderun me pjesëmarrje dhe me uljet të amurit, garda jonë e nderit, garda ceremoniale policisë. Ishin njësit elitet policisë të Kosovës. Pse kemi sjellë këto? Arsye është e thjeshtë sepse brenda këtij viti policë tonë, pas qasërisht njësit elite kemi pas shumë ngarkume në veri. E në farë kemi dashë me të rigu respekt. E kishëm pjesëtarë të forcës sigurisë të Kosovës, e kishëm pjesëtarë të zjarë fiksave, e kishëm nxënësit e shkollës Elena Xhika, në mund komplet institucionet tona ishin tingur por u me një veprim saktum. Ishte edhe një mik i fuqishëm zotri Edward Anderson, i amerikan, mirë po e kishte edhe personalitete të tjera që nuk ishin për mu në farë forme nuk desh të mu potencu që jam prezent aty. Mirë po nëse më lejonin kësaj radhe, do t'isha lidh për të ato elemente tjera me të ikalime tyre. E kemi rastin e pjesëmarrjes së drejtorit regjional të policisë të Kosovës, nën kolonel Basri Shabani, e kemi togerin e FSK-s Erblin Çoçaj, e kemi komandantin e njësive speciale, a zoti Amer Gërgurin, e kemi Sadmen Shkodra zjarë fiksave, e kemi përfasusit më shkollës Elena Xhika, edhe shumë miqtë të tjerë, edhe përfaqësuesin e shoqërisë civile, kryetarin e asociatës miqtë e familjes Biden, domthonë ishte një inkorporim e gjithë aty në strukturave, edhe tamam ne kemi arrit atë efektin, atë mesazhin Kosova nuk ka rënë, sepse në këtë formën që është bërë organizimi, nuk u ka magjin asociata. Unë kam pyetje veprimet kanë shkuar në emër të institucioneve, sepse uljen e flamurit, pjesëmarrja, parakalimi, mesazhet ishin nga institucionet në shtetënore, edhe të rgumë që me të vërtet Kosova e nderoj aliatin e ty në strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe ato në mënyrën më të fuqishme të mëshme. Nuk me zoj që ka pas diska ma shumë. Qka është edhe ma e veçanti kësaj veprimi? Nora 8, për pastrimit që i kam vozjar fiksat, edhe në gritis flamurit të shtatoria para prakisht, nora 8 është bo ndezja sirenave. Aty në alarmeve nga zjarëfikset në Prishtinë, ndërsa në ora 10:55, zjarëfikset në nivel gjithë Kosove, njëjtën kohë, i kanë ndezë ato alarme dhe kanë dërguat mesazhin, Kosova është me ju. Kjo është ajo, mendoj, ajo mënyra më e mirë. Sa e çmojnë, e vlerësojnë, për shembull, amerikanë, këtë rast po flas ambasadë amerikane, për shembull, aktivitetin në shoqatës të juve, edhe gjithë këto organizime që janë bërë për ndirë, ju vetëm të 11 shtatorit, mirë po edhe në gjarëve tjera që vimë shtetë bashkëm të amërë. Po më gushtan këtu mu, po më gushtan, po me nëjë që sepse më do të në thonë një lavdë këty në veprimeve. Për 19 vite nuk jem pa gabushëm, kem gabim, mansorë, shumë se jem njëzë, jem jasë. Mirë po, për 19 vite pa e marë asë një cent prej Amerikanëve. Diko mi 8 vite, nuk jem ka në kohëm, për diskutaj. Mi 8 vite institucionet tonë qëndrorë asë një cent nuk është pagute. E tash, unë jam i vedeshëm për efektet edhe veprimet e mija. Sepse e sho, vetëm nëse një mesaj i dërgohet një presidenti nga një nxëns, reagon presidenti Amerikës ose institucioni, e nëse ti i lëviz një engranazh, mosta, si tash, po më do të më livdu shumë. Nuk po dua gjo me bërë, sepse nuk është qëllimi jam. Këtu meritat i kanë taku edhe gjithmonë leti takojnë institucioneve, policisë, FSK-së, zjarë fiksave, nxënësave, qendrës mjekësisë urgjente, ose të tjerëve që kanë marrë, ose shkollave prezente. Mendoj që ata kanë marrë shumë merita. Tash për thëmë kushtimisht, ose para një kohë e ki një rast, që ne me ki saktumë, thëtë, për një veprim që kanë bo, atë javë dërgojmë një letër. Do mund dhe aty kanë qenë fascinum në organizimin që këmë bo, jo vetëm të ashtë ne, edhe herave të kalume. Sepse këto
prap mos të ma marrin për lavdë shikusit ose sepse to e në rritje kulminante. Për me bokso veprime duhet me më investu miliona, miliona. Për me mri më konë me arrit emnin e me gjithë emnin e shoqatës, se një duhet me investu miliarda. Në gjitha shtetet e botës kemë gjithë informacion. Për me adhon një material, presidentit Clinton, dorë, një, është shumë problem, se edhe për shkasje sigurie, edhe për elemente tjera. Na kemë dhonë jo një, shumë, për me pas pas takime me presidentin Clinton, është shumë problem. E ki rastin tash që kom pas mundësi me shku me 20 këti muj në New York, marrë një eveniment ku është një gala mbrëmje, do më këto e rezultat punës, dëshmi aty në efekteve ansore që veprime, është rasti ku jepën një gala mbrëmje, ku jepën ato çmimet prestigjioze për veprime që i kanë bo. Është i jepët çmimi presidentit Ukrainës, i jepët kancelarit Gjermonisë, i jepët kryeministrit Japonez, i jepët sekretarës të sarit Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe një personalitet i tjerë s'pun kujtohet. Kom pas mundësi me shku, jo që kom pas mundësi me shku, mirë po kom mundësia për me konë bashkërisu si eventi, si kusht të jepësha një donacion saktum, mi ato për pa e pas një jamën të fuqishëm, nuk mund e bon. Edhe nësi ki milionat, jo po qinar milionat, po dhe miliar. Në momentë që i kemi kriju, po prapë për thëmë, për 10 vjetor, për 15 vjetor, për 20 vjetor, gjitha angazhimet tonë fali koft shtetit tim, kombit tim, unë jam 63, edhe shtetit të bashkumit të Amerikës. Gjitha veprimet i kemi bo me kry një respekt për vendin. E institucionet e Kosovës, për shkak të ndihmojnë në një formë shoqatën? Se shoqata do të më mbështepi dikush, e dikuj për më funksionu? Nështë ta pak është fajasht e na, sepse tash gjithë pedim edhe jo, edhe është sekret publik, që nëse donë për me pasas i përkraj, do të me konë pjesë një partijë, ose pjesë një grupi caktum i forësës caktume. Na jemë për, sepse këtë e në gjitha partijë tona, gjitha institucionet tona, gjitha individjen tonë, mirë për nëse jam pjesë e një grupi që aktumë, mu mbyllën pjesë të atë dyrë të mdoja në shtetet e bashkëmit Amerikës. Për ndaj ti nuk dhënë me kanë? Kjo ka qenë arsye, kemi dhe pru, kemi dashë me dërgu mesajet fuqishme, kemi arrit me dërgu mesajet tjarë zakonshme, jo vetëm shtetet e bashkëmit Amerikës, po dhe në sepse kemë bo veprime ndaj shtetive të tjera, sepse ka mangësi në mos veprim, edhe ndaj Britanisë, edhe ndaj Gjermonisë, edhe ndaj Francës, sepse ashtu kryohet lobimi. Ne si jemë ka shpikum në diska të mesme. Ato vetëm nëse e marëm një paralele, se shka jenë të bo lobi sërbë, ose shtetit sërbë, krasim e njëga të dalim ku jemë. Unë s'po të marrë ma shumë ku se di se kemi shkullën në televizion tjetër, kështë që sot është dita jote. Me shumë plasiku marrë të kjo, sepse ju përgëzaj për punën edhe sënë që është ju përqenë sërë kom ku, sepse e boni një emision atraktiv. Falëndirë shumë, falëndirë. Respekt, ju përgëzaj marrë. Nuk e dinë se sot është atraktiv. Falëndirë shumë. Jo, jo, si kur mështë kishe ato historiatin. Kjo është gjithë kënë boti, pedi, pedi, po për më pekthej për shkak shikuze. Si kur mështë kishe historiatin për një di s'më krysh, s'më bosh. Ju prisë të marra, falëndirë për... Falëndirë të qeqet në emision, në ndërkush të kusë të ndërruar, në i vazhdojmë emisionin frontal me zhvillime politike, flasim për Kuvendin e Kosovës, tash me ka filluar pra sesioni vjeshtor e punës e Kuvendin e Kosovës, së të zhmbledhur kryesia dhe ka caktuar një seancë të jashtëzakonshme për të njëjtën, ku pritet të diskutohet për librat. Mungesa e korrumit bëri që seancë e pare jashtëzakonshme Kuvendit të dështoj, e një javë pasaj u caktua sërish një tjetër. Pavarësisht tyrjes që ju bë libra do të jenë sërish kryetim me seancës parlamentare të sejntës. Kështu u bë ditur pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit para ditën e kësaj të hënë. Nga mbledhja e parë e kryesisë së kuvendit për sesionin vjeshtor, ju informoj se seanca e rregullt dhe e para e këtij sesioni është caktuar siç ishte paralajmëruar me 14 shtator me fillim në ora 10. Kusari Lila bëri të ditur se interpelanca ambasadorit Martin Berishaj do të shtyhet për një datë tjetër. Ndërsa e pyetur nga gazetarët, ajo foli edhe për takimin e 14 shtatorit Kurti Vučić. Kemi pasë palë destruktive në proces në vazhdimësi ka qenë Serbia, qoftë me shkelje të dispozitave të këtyre dakordimeve, e gjithashtu edhe me ndërhyrje të drejt për drejt në proceset në Kosovë, si që ishte aj me zgjedhjet lokale në veri të vendit. Ne presim që të pakten nga bashkësia ndërkombëtare të ketë vlerësim të drejtë dhe të saktë mbi atë se cila palë është destruktive. Për Kurtin dhe për takimin që ai pritet ta zhvillojë të njëjtën në Bruksel me presidentin Vučić, disa fjali pati dhe shefi grupit parlamentar të PDK-s.
Unë sot nuk mund të parashikoj se cili mund të jetë rezultati i këtij takimi, se si mund shkojnë këto takim, sepse ju e dini që kryeministri Kurti në këtë proces e karakterizon një jo transparencë jashtëzakonisht të madhe. Kryeministri Kurti asnjëherë vetme nuk e ka respektuar një rezolutë të cilën e ka votuar vet sa ka qenë deputeti i opozitës që të vijë dhe të raportojë në kuvend pas çdo rondi të dialogut. Ju e dini që kjo s'ka ndodhur asnjëherë. Nga LDK gjithashtu thonë se në takimin e 14 qershorit në Bruxelles nuk kanë pritje për Kosovën. Nuk mendoj që duhet asnjë të kemi pritje, por mendoj që shpërfaqja e përgjime ose aty në incizime të pa autorizuara kanë treguar edhe fytyrën e vërtetë të dialogut. Do të thonë ka diçka në prapaskel, por mendoj që nuk i kontribuan as përfundimit të këtij procesi. Edhe nga AK patën disa fjalë për dialogun. Dialogu, ashtu si që po e menagjon dhe udhëheq, kryeministri Kurti është ka marrë Kosovën peng, është ka marrë Kosovën kriz, është ka marrë Kosovën sankcione. Ai duhet të jap një sqarim pas 14 shtatorit se çka do të bëjë. Për shkak se ky pozicion i ka kriju disa rrethona të cilat pa asnjë dyshim janë ka kthejnë Kosovën mrapa, janë ka thellojnë krizën. Partit opozitare shtuan se votimi marveshës ndërkombëtare varet nga sjellja e pushtetit. Pra, seanca për tekstet shkollor dhe mënyrën se si ka vendosur që Ministria e Arsimit i siguroj librat për nxënësit e shkolla fillore në Kosovë do të mbahet të ajtën, ka pasur kritikat të shëmta për vendimin që ka marrë Ministria e Arsimit e po ashtu edhe për mënyrën se si është menduar që të furnizohen nxënësit me libra shkollor. Madje ka pasur shumë ankesa edhe nga prindrit dhe nxënësit sepse tashmë ka kaluar pra 17 shtatorë dhe ende shkollat në Kosovë nuk janë pajisur me tekste shkollore. Për më tepër, Ministria e Arsimit ka qenë obliguar të sigurojë nxënësve edhe material shkollor, gjë që po ashtu nuk e ka arritur, kështu që për këtë në komunën e Prishtinës është angazhuar vetë komuna e Prishtinës, e cila ka ndarë mbi 140 pako për nxënësit e komuniteteve. Materialet shkollore që i premtoi qeveria nuk i morën, por për nxënësit e shkollës Asim Vokshi në kryeqytet u kujdes komuna e Prishtinës. Këtë hën, shkolla ku mësojnë nxënës nga komunitetet Pakic pranoi mbi 40 çanta me materiale shkollore. Një nga një nxënësit e komuniteteve Rom, Ashkalin dhe Egjiptas pritnin me radhë për t'u pajisur. E këto materiale shkollore po i shohin të nevojshme për procesin mësimor. Mi me marrë dhurata që me i përdor për vitin shkollor. Këtë iniciativë mirë pritën edhe prindërit, kjo pasi shpërndarja këtyre materialeve u lehtëson edhe blerjen e teksteve shkollore. Shumë është lehtësim se në marrë se janë kushtet pak më ndrysh, tash ma lehtësimet po vinë si për shkollës, si për komunës, si për qeverisë, fondet për gjithëve. E sa ndikojnë këto dhurata si pas mësuesës mbështetëse? Këto ndikojnë shumë, për arsye se një bardh për prindrit është thuaj se hekur me disa mjete shkollore. Këtë komuna e Prishtinës është duke bërë që disa vite radhaze, që është një iniciativ shumë e mirë dhe mirëseardhëse dhe nësi për prindrit ashtu dhe një gëzim shumë i madhë për nxënësit, si që patë dhe ma heret. Shpërndarjen e këtyre pakove për nxënësit, zyra për komunitetet dhe kthem e bën tash e 10 vite. E arsyeja është e qartë. Arsyeja pse ne si zyra për komunitetet dhe kthem e zbatojmë këtë projekt është duke u bazuar strategjinë kombëtare për avancimin e drejtave komunitetit Rom, Ashkali dhe Egjiptian. Ne si komunë e Prishtinës, përkatësisht si zyra për komunitetet dhe kthem, çdo vit i mundsojmë fëmijëve të komuniteteve që të përgatiten sado pak ta largojmë atë boshllëkun që prind munden ta kenë dhe të përgatitim fëmijët për fillimin e vitit shkollor. Ani pse mirëpret këtë iniciativë, drejtori i kësaj shkolle ka edhe një kërkesë. Kjo iniciativë është shumë e ardhur për shkollën tonë. Ne në shkollën tonë kemi prafërsisht i kena 40 të komunitetit, të cilët sa do pajisen me çanta dhe mjetet tjera mësimore. Mirë po, ne kena nevojë edhe për nxënës tjerë të cilët kanë gjendin e dopt materiale gjësështë jenë me asistencë sociale. Mbi 120 pako me materiale shkollore janë shprendar në 7 shkollat të krye qytetit.
Vazhdojmë emisionin në frontal me informacionet tjera nga politika dhe flasim për një paralajmërim që kishte bërë kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Ai ka thënë se njohja nga Greqia është shumë afër, mirë po, siç duket, Athina Zyrtare e ka demantuar kryeministrin e Kosovës. Do të vazhdojmë për ajovat. Vizitat në Greqi i ka shpeshtuar mjaft kohëve të fundit. Një të tillë kryeministri Kurti e zhvilloi tre javë më parë në kuadër të një darke jo formale. E organizuar nga kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis, Kurti merrte sinjale se raportet mes Kosovës dhe Greqisë po përmirësohen. Si një nga 5 shtetet mosnjohëse të Kosovës nga Bashkimi Evropian, Greqia shihet si vend i parë potencial që do ta thyente akullin e kësaj peshe. Optimizmi kryeministit të Kosovës u shpalos edhe gjatë një interviste dhënë për televizionin privat TVP World. We have worked hard diplomatically. Kemi punuar fort në aspektin diplomatik që ato të bashkohen shumicës e vendeve të BE-s. Greqia është në ballë të këtyre vendeve, e cila është afër njohjes së pavarësisë së Kosovës. Këtë e tregon statusi zyrës sonë në Athinë. Kjo deklaratë Kurti ngjalli interesim tek media Euractiv në Selinë e Greqisë për të interesuar tek qeveria greke sa i përket ndonjë zhvillimi të ri në këtë drejtim. Sipas këtij mediumi, një burim i qeverisë greke është përgjigjur se qendrimi grek ka mbetur i pandryshuar, e që referohet njohjes së Kosovës. Kujtojmë që në mars të këtij viti, diplomati grek Nikos Dendias vizitoi Kosovën për të 6-ën herë, ku kishte zhvilluar takim me presidentin Vjos Osmani. Greqia ka një zyrë ndërlidhëse të akredituar nga Onmiku në Prishtinë dhe një zyrë për çështje ekonomike dhe tregtare të Kosovës. Athina Zyrtare gjithashtu një pasaporta të lëshuara nga Kosova. Ndërkohë Albin Kurti, mirë po edhe politikan tjerë dhe udhëhecët tjerë janë gëzuar shumë një vendimi që lojrat mesëtare të organizohen në Kosovë. Por gëzimin e të masë, që duket e ka pasur kryetari i komunës e Prishtinës, për shkak se Prishtina do të jetë një koqire e këtyre lojrave, për këtë arsye kryetari i Prishtinës përparim Roma ka mbajtur sot një konferencë për shtyp dhe ka folur për këtë çështje. Për herë të parë një qytet jo bregdetar, Prishtina, Prishtina jonë, bëhet mikpritse e tyre. Do të jetë kjo edhe hera e parë në historinë e lojrave mesëtare kur do t'i bashkojnë forcat dy shtete. Disiplina e lundrimit thelbësore në lojrat mesëtare do të luhet në brigjet e Durrësit. Ky partneritet strategjik me vëllezrit tanë në Shqipëri e krijon një platformë barazie për të gjitha vendet pjesëmarrëse. Nëpërmjet tij synojmë të frymëzojmë të tjerët me mendu për tej kufive dhe me përqafu frymën e bashkëpunimit sportiv që me të vërtet nuk një asnjë kufi. Rëndësia historike e edicionit të 21 të lojrave mesëtare shkon për tej këtyre risive. Ato do të jenë ngjarja më e madhe ndërkombëtare që pritet të zhvillohet brenda vendit tonë, qysh prej pavarësisë e këndej. Ky eveniment do t'ja hap një derë të madhe gjithë sportit kosovar, duke i mundësu mëtej çdo federate me qenë nikoqire ngjarjeve ndërkombëtare në disiplinën e saj përkatëse. Nga Prishtina shkojmë në Pej, atje ku një grup i nxënësve kanë protestuar. Sot, arsyeja sepse ata kanë protestuar dhe kanë refuzuar që të mbajnë mësim është sepse drejtoria e shkollës ja ka pamundësuar shoqes së klasës së tyre që të shkojnë në shkollë për faktin që ajo mban shami. Sigurisht se ka pasur reagime edhe nga të tjerët, televizionet të shtatës ka qëndruar në Pej dhe sjell këtë kronikë. Zonjat që mbajnë shami nuk janë të pakta në oborin e shkollës Sazdreni në Pej. Ato sjellin fëmijët e tyre në shkollë, por nëse edhe vajzat e tyre mbajnë uniformë fetare, atëherë nuk lejohen të futen brenda objektit. Pikrisht kjo ishte arsyeja që drejtoria e shaj ndaloi hyrjen nxënësës së klasës së 8 me inicialet E.L, që nga e premta. Baba i vajzës që dëshiron të mbetet anonim tregon përmes telefonit se si vajza e tij nuk u lejua të hyjë në shkollë. Vajza ka në shkollë. Vojza u konë të shkollë, a u tamë kujtësore ka thonë që drejtore është apë t'i kërkom prendë, me arsë të rrasin, o dhe. Na shkumë si prendë, e lutem shumë, e lutem gjithë qyrë, bona, qëto. Nuk rame e kusë të a u tamë. Po e dhe tërë mundë të përham du që është, a u tamë, aja normal e ka qitë ato për hotër zotë, që obligimi a lojët. Po normal që të fëndijet mirë, zonë të shumë e mirë.
Ai tregon tutje se nxënësit e klasës së vajzës së tij bojkotuan mësimin, gjë e cila e gëzoi prindin. Nga mirë shumë se kom prit, pa ndonjë valla, se kom prit. Ata e kishin organizuar vetë krejt, çka sinë. Mandej ndiva që ju kishte thirr prind krejt, pse më bëu ashtu e qysha. Për mos lejimin e vazhdimit të mësimit të 13 vjeçarës, prindrit kanë angazhuar edhe një avokat. Shkolla asnjë arsytim s'ka jep. As mua, as familjes dhe të jemi ka thonë, desa jam unë drejtëreshë, të uke janë nuk vjen këtu, edhe qoni të dërka. Ndërkohë rreth orës 12, drejtoresha kishte pritur në takim nxënësit dhe prindrit e klasës së vajzës, kolegët e së cilës nga emocionet, kishin hedhur të gjitha çantat në një qoshtë të shkollës. Drejtoresha tha përmes punonjësve të shkollës se do të flasë me mediat pas përfundimit të takimit. Kurse veç më vonë, pas insistimit të medjave, doli që ajo ishte larguar nga objekti. Lidhur me këtë çështje, të shtatë provoi të marrë edhe një qendrim nga drejtoresha, megjithatë edhe pse është ende orari i saj punës, ajo nuk gjendet në objektin e shkollës. Këtë e tha zëvendëdrejtori i shkollës Skënder Puka, që para medjave u paraqet fillimisht si punëtor teknik. E kur të shtatë mori vesh se i njëjti ishte zëvendëdrejtori i shkollës, ai refuzoi të xhirohet e të jep deklarata për media. Ka dalë? Kur dul? Ka dalë para një vakti. Pesë vajtë në gjithë. Sa e ata për ju prasë, pane na i? A, nuk e di. Neve në kam që kërë vajtë në është në të. Andër për ju garantoj që në do këtë. Ju me pozit që ka janë në nësë më me ditë? A, andër për tërë teknikë. Oke. Ka është për na i zëvan zrejtore ose në nëjë së duke? A, zëvan zrejtore, edhe zëvan zrejtore ka dalë pushim. Ka është e paqasëshëm, nuk ishin edhe nga drejtoria arsimit në PEI. Fakt drejtoresha na ka prezantu që nuk e ka largu nga shkolla, për i ka thonë që duhet ta heqësh uniformën fetare dhe të vijosh mësimin mirë të rregullt e barabartë të gjithë nxënësit e tjerë. Shabana i shton se këtë çështje mund ta çartësoj vetë mashti. Emisionin frontal e vazhdojmë me bisedën në studio. Kuvendi i Kosovës tashmë ka filluar sesionin e tij vjeshtor, sot është mbledhur kryesia e kuvendit dhe ka vendosur që të njëjtën të jetë një seancë e jashtëzakonshme ku do të diskutohet pikërisht për vendimin e ministrisë për mënyrën se si ka vendosur kjo ministri të furnizojë nxënësit kosovar me libra. Ka pasur shumë kritika, duke filluar nga prindrit, po ashtu edhe arsimtarët, drejtorët e shkollave, drejtorët e drejtorive. Mirë po, kritikat më të mëdha kanë ardhur nga opozita. Unë kam të ftuar në studion e emisionit frontal Albana Bytyqin, deputetën e Aleancës për Armenin e Kosovës. Zonja Bytyqi, mirë se erdhat. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Ah, higë zormana gjithë, së duket. Unë kam qenë edhe këtu disa herë në emisionet e juja, mirë po sot nuk e di, ndoshta edhe ishte. Sa donën fillim kur vishë, s'di sot ditë pa ta ngatru. Se e kalojsha rrugën tani vetë. Ndoshta ju duhet një reklam kështu. Por s'ka nevojë televizionit të shtatë për reklam, sepse. Jo, na e dim. Faleminderit që jeta në emision. Kënaqësi. Urime për fillimin e sesionit vjeshtor të Kuvendit të Kosovës. Faleminderit, faleminderit. Shpresoj të shkoj. Besoj që partitë opozitare kanë marrë energjitë mjaftueshme për të nisur rolin e tyre si opozitare. Gjithashtu do të mundohemi të jemi sidomos një opozitë më efikase që ta mbaj kuvendin sa më gjallë dhe të punoj në ligjet edhe apo në punën e saj që të jetë sa më efektiv, sepse ne po e shohim që pushtetin në fjalë është një duke po që mos puna e ti po e shihet që ka dështime, ka kriza dhe ne po e shohim që do të mundohemi sa më shumë, sidomos një grup parlamentar të jemi sa më unik, sidomos në disa tema shumë të rëndësishme që janë për vendin tonë. Po, ju si grup parlamentar jeni unik, po si opozit nuk po jeni unik, që po ndohë, sepse Alianca për Armërinë e Kosovës ka filluar që sa në shkrinit promocionin e votëbësimit për këtë qeveri, por nuk ka rritur me siguru në shkrimet e nevojshme. Pse nuk ka një unitet më të madhë të opozitës? Ne si grupë parlamentare kemi nisë këtë nisë me legislative, mirë po jo zyrtarisht, edhe po mundohemi të jemi me partitë opozitare në diskutim që t'i bindim që mos në shkoj dëmë vendim më tutje dhe ta fillojmë mocionin për arsye se po shihet mos puna qeverisë kurti, është ajo e cila po na qënë drejt mocionit që na të vazhdojmë më tutje, mirë pa jo që ka është më rëndësishme që partitë opozitore ende nuk janë të bindur që ne duhet të vazhdojmë me mocionin dhe të na japin në nshkrimet. Unë mendoj që gjithashtu e kam thënë edhe në për disa deklarata të më hershme që nuk mendoj që do të ketë mocion, sepse Kurti me qeverinë e tij
kanë me udorzu vet dhe po e shohin që nuk ka punë dhe efikasitet, ata do të dorhiqen vet. Ne po e shohim që çdo javë gati po ju del nga një skandal dhe ne po e shohim që skandalet nuk janë të vogla, mirë po janë të vërtet të mëdha dhe janë shumë të rëndësishme për vendin ton ku kemi afera korruptive, se është ajo që ne duhet ta ndalim qeverin Kurti në një farë mënyrë. Si? Ne kemi nisur si Partia Demokratike e Kosovës tha sot që qëllimi jonë është për mirëzu qeverin. Domthon, mirë, atëherë nuk na përkro mocionin, shumë e lehtë është. Po. A e ka përkro PDK-ja, ka dhënë sinjale që e përkro? Jo, nuk i kanë përkro, zyrtarisht jo, mirë po ata po kërkojnë që ne të shkojmë dhe të diskutojmë. Ajo që ka po mundohemi ne individualisht të bisedojmë me deputet, mirë po edhe shefi grupit parlamentar Besnik Tahiri po mundohet që të jetë sa më bindës për nënshkrimin e emocioneve, emocionit, mirë po ende nuk kemi një përgjigje pozitive. Se qysh dënvequ ata qeverinë në shtëpi, nuk e di Partia Demokratike qysh po e mendon, mirë po nëse na bëhemi bashk dhe e çojmë mocionin përpara, aty shihet edhe serioziteti punës tonë. Po, veç edhe nëse bëni bashk, nuk e keni nënshkrimet të nevojshme. Nuk isha thonë kështu, ndoshta sepse ka deputet na shumë i redim edhe ju po, edhe na edim që brenda kuvendit ka shumë deputet të paknoshur. Nëse bëni bashk deputet e opozitës. Për nisjen e mocionit i kemi nënshkrimet, na duhen 40 nënshkrime që të fillojmë mocionin, mirë po për rrëzimin e qeverisë na duhen 60. Ne kemi po dhe dim shumë mirë që ka shumë deputet që janë të paknoshur. Gjithashtu edhe tash sa kem në pushim, unë e takova një deputet ku nuk përja cekje dhe emrin. Jo më të cekje. Nuk isha dosht një bëmë emrë, mirë po nëse është aji interesum, nështë a deklarohet vetë, se tha, apo e rëzoni qeverin, thash, po nuk i kem vota, tha logaritme në votën time. Ta tha deputeti i pushtetit. Po, i pushtetit. Edhe unë si me habije, mora si hajgare, mirë po, ai mu betu që votën time e kini për rëzimin e qeverisë. Kështu që ka deputet që deklarohen, mirë po publikisht ende nuk po dalin, se janë shumicat e paknoqër. A ishte këtë deputeti për këtyr në grupit deputetve të paknoqër që dijen... Jo, është tjetër deputet. Dhe më dhonë, dikur që nuk dije që është i paknoqër? Që nuk dije që është i paknoqër. Në më gjosat, ka kanë paralanzët për me siguro vujtë? Ka shumë mëndësi mirë, po vetëm LDK-ja dhe PDK-ja me na i dhonë nënshkrimet edhe me fillu mocionin, na kem shumë deputet që janë të paknoqër dhe mujna me bisedu edhe me ronë të akort, edhe ata e din shumë mirë që nuk ka kur gjopë e kse qeverije, po po e presin momentin që të shkoj kjo qeveri në shpirë. Qfar momenti do të marë tjetër? Përmendet edhe ju, dhe më do skandalit e një pasnjëshme që kanë dodhur në këtë qeveri, qka duhet tjetër me ndodhë që e mu siguru votat e mjaftushme? Për besë, unë nuk e di edhe qka po pretë kryeministri Kurti, a i vetëm duhet me lëshu bajrakun edhe me shku në shpi, e sidomos me ministra që i ka në qeverisje. Bajrakun e ka lëshu Ramosh Haradinaj, si që ka thënë Albin Kurti. Tha erë dhe kryeministr ta lëshoj bajrakun. Ai nuk, asë njëherë Ramush Haradina nuk e ka lëshu bajrakun, ka qenë arsye për vendin ton ku ai ka dhënë dorheqje, për arsye ju i dini shumë mirë, po me lëshu bajrakun asë njëherë, gjithmon ka punu për të mirë në vendit ton, dhe po mundohet gjithmon të punoj për të mirë në vendit ton. Ajo që ka është më rëndësishme, është kryeministri Kurti që asë nuk po punon për të mirë në vendit ton, asë nuk po lëshën bajrakun. Kjo është ma e keqja për neve, si shtet që jemi i pavarë. Po, jo, më ndoni që Albin Kurti vetë do të dorëzohet, të japë dorëheqje vetë? Unë e kisha mendu që spori ministrat një nga një të japin dorëheqje dhe të shkojnë shpi. Pse? Spori, ministrja Hajdari, do të me dhënë dorëheqje përshka këtë skandalit i cili i dolë. Ajo është dashtë me dhënë dorëheqje që shmati prej atë herit, prej atë ditës kur e ka shkel atë fmi dhe tha mënyrë që sharak e tha më ka dolë fmija për para. Nuk e di që i deldikujna fmija për para me shkel. Prej atë ditë është dashtë me dhënë dorëheqje. Mirë po me skandalin të cili i ka dolë me vojnë, ku na e dim që mira euro të rezervave shtetërore, këto janë që nuk e di që është po mundet me nejtë në pozitë, ministrija Rozeta, dhe nuk i vjen tërpë se që ka ndodhë me skandal me ministrinë e saj, është dashtë mëti me pranu dështimin dhe me marë me ikë për shpi. E vazhdojmë tani me ministrën Nagasi, e cila i ka dalë skandal, ka skandalit të vazhdushme. Ministrija Nagasi, ne e dim shumë mirë që e ka shke ligjin.
dhe ajo është dashtë mati të shkojnë shpejt. Mm-hmm. Mirë, po me skandalin e fundit. Ka shkel kushtetutën. është bër si normale kjo puna shkelje se kushtetutës, sepse shumë vendimet e qeverisë së Kosovës kanë shkuar në kushtetutë, në kushtetuese, kushtetuesja i ka cilësuar si antikushtetuese, po s'ka ndodhur kur gjë. Nuk ka ndodhur kur gjë, përderisa pe kanë shumicën parlamentare, ata po thirrën në emër të numrave dhe kështu që ne nuk po kemi forca apo diçka me mujt me përveç se me qenë në gjykatë kushtetuese. Po. Ajo që ka është më rëndësishme është që kryeministri Kurti gjithmonë ka thënë që kush e shkel ligjin është kriminal. Unë nuk e di tash çu shpë i bën këta ministrat me i pas i bën. Po këta dyshohet, domethënë dyshohet që kanë shkelur ligjin, dyshohet që kanë kryer vepra për shkak rasti Rozetës. Kryeministri ka thënë që beson që nuk ka asgjë antiligjore në rastin e rezervës shtetërore. Po ta shohim, na shpresojmë të mos ketë edhe na skem çef me pas kësi skandale të mdoja ku i ka një qeveri. Mirë po ajo që ka po flitet, nuk dhe thot që nuk është e vërtet. Po. Ne e dim shumë mirë që edhe ka dalë ministrija Rozeta Ajdari me deklarotat qesharake që ka shku i ka pa dit gazetar që e kanë tregu skandalin. Kjo është qesharake për besë, është një ministrë shumë e padishme. Është, nështë ta nuk kisha mujtë me thonë se është femër, mirë po për punën e saj, nuk ja vlen me qenë në pozitën të cilën e ka. A është ndonjë ministër që ja vlen me qenë në pozitën e ministrit, për këtyre ministrat që ka qeveria e Kosovës, apo punon dikush mirë për këtyre ministrave, ose edhe kryeministri? Unë duke fillu nga kryeministri e ministrat, unë nuk e shoh asë një ministrë që është duke punu mirë. Sidomos sot dhe patëm një grup parlamentar duke diskutu për shëndetësin, ku ministri Vitia që sa ka marë pozitën dhe nuk e di a ka ba një punë të cilën ja vlen me përmend, nuk e di, nuk kemi pa asnjë deklarat. Ajo që kam ka bë përshtypje, unë kam qenë edhe më herët ku kam kërku për personat që janë me kancer të gjiut që barnat esenciale që i duhen pacientave me u shpërndarë në përqytete. Ka shku ministri Vitia dhe ka bë një deklarat në Prizren, ku tash vazhdojnë pacientat me i marë. Mirë po unë kam informata nga pacientat që njëherë në mujt a na i bin, apo a nuk na i bin ato barnat esenciale që na duhen. Kjo është deklarat e rrejshme, gjo që është shumë e dhimshme për pacientat. Unë kam kërku që pacientat mos me udhtu për shkak të kushteve ekonomike të cilat e kanë bëtë vetën, edhe ministri Vitia kisha e ka bo këto që na po mundohemi mi avlecu pacientave jetën. Mirë po ajo nuk është e vërtit. Po, shumë kush thot që, okej, kjo qeveri po banë skandale, po banë gabime, mirë po me këtë opozit që e kemë, do më thonë, kjo qeveri ka me vazhdu, dhe në fund ka me që u mandatin. Në farforme, po kritikot shumë edhe opozita, që s'po banë i kur që. Çka na duhet me bo ma shumë, për derisa me ngri zonin për çështjet të tila, ku po ju dalin skandale, afera korruptive, nepotizëm, ku kryeministri Kurti të gjitha këto i ka pas në fushatën e viti 2021, ku nuk do të ketë korupcion, ku ai o mundu, tash po mundohet me luftu korupcionin përmes opozitës dhe sistemit të drejtësisë. Jo, ti vazhdo pe i vetës, e vazhdo me bashkëpunëtor tu, edhe po shkojmë në sistemin drejtësisë. Ashtë i korruptu në Albin Kurti? Albin Kurti ende nuk po del në ndonje deklarat e tilë, mirë po përderisa ministrat po i dalin me afera korruptive, nuk dhe thot që kryeministri Kurti nuk është në djeni për ato që ka pëndodhë. Të ejten, është sanë që jarë zakonshme, kështu raportua së dhe masë në lidhë se si kryesis, ku dhe të diskutuat për librat, si e keni po kretë këtë situatën me libra? Këta gjithmonë janë thirë që prioritet na e kemë arsimin, unë këta vetëm prioritet nuk muj me qujtë, për deri sa ti bugjetin e shtetit po e shpenzon për 6 milion më shumë, sepse na kemi bërë një logaritje që për sigurimin e teksteve shkollore duhet 6 milion e jo 12 milion, tash po dalin 12 milion. Kjo është e dhimbshme për neve, se ministrja në gafësi nuk është në djenis ato se qka ka bon, duke mundu me luftu korupcionin, mirë po e keqë përdor bugjetin e Kosovës. Gjithashtu edhe aplikimet online janë aplikimet të cilat vërtet janë shumë të kanë përshfaq një manipulim të bugjetit dhe gjithashtu i kanë shpërfaq edhe keqë përdorim të të dhënave personale. Unë e shoh edhe keqë përdorim të të dhënave personale. Po,
ne e dim shumë mirë se që ka ndodhë pas taj. Se di a kene apliku dikosh, mirë po momentin që ti aplikon, aty shjenë se qëfar dhëna t'lypën ty. Dhe është kjo vërtet është e ndishme për një person i cili të duen të dhonat komplet personale të tua. Pa tu i ka, dhe më dhonë institucionit i Kosovës si kanë dhonat personale se cilit... Jo, nuk mendoj mirë, po ata munden edhe me i shfridzu në të keqë për... Po, për çka, për shambull, se s'po... Ata e din shumë mirë për çka po mundohen me i shfridzu këto të dhonat personale. Kështu që nuk është e drejt për një personi cili është... Nuk mendoj që duen ato dhona pikrisht me i dhonë. A ka diçka, se unë s'kom apliku, po... A ka të dhona diçka që janë jashtë këtyre bazike, se më thonë datë lindja, numri personal? Ka dhe disa dhona të cilat nuk i shoh une të nevojshme me i paraqitë aty. Për shembull? Nuk po flasë matutje, mirë po momentin që ti aplikon dhe i shet dhona të tua personale, une për shembull kom hi edhe nuk kom apliku, sepse kom po që ka nevoj të dhona shumë personale, edhe jam tërhek. Une kam djallin në klasë 9, kështu që mosh dosht me apliku, mirë po nuk kom apliku. Ka apliku dikush në bashkëshortin? Jo, absolut kërkush. A, dhe më dhani, po, jam tërhek, komplet jam tërhek. Edhe ashtu për këto klasë 9, avesh 30 euro, dhe më për këto për i 6 dhe dejnë në klasë 10? 9, mirë po, dojsham me pasës si po shkën procedura, edhe pse une, dy dit kam kërku me apliku, edhe nuk më është pranu, gjithmonë ka qenë se sistemi ka qenë shumë ingarku. Pësë të dhujtë të kam po qëllimisht, se kam po që i... Ka mundësi që i bëjnë këta dhe qëllimisht, për diri sa e shumë nga atë kjesë. Mirë po, ajo që ka është më rëndësishme dhe që ka është më edhimshme, ku për herë të parë është shfaqë në përshkolla publike një pabarazi sociale, kështu që është në mes të varfërve dhe të pasërve. Ajo vërejhet taman, sepse ne kemi, ne edhim shumë mirë që fashteti jemi dhe në përviset rurale është shumë edhimshme ku ka prend që asë kanë logari bankare, mirë pa asë kanë internet, asë nuk din se si të aplikojnë. Kanë njëri shumë e përdor atë formë. Ajo, edhe është shumë edhimshme ku ka shumë prend që nuk kanë pas mundësi me aplikojnë. Ato kanë anku prend për shamull për këtu arsye? Po, ka shumë prend, ka shumë më si më dhansë të cilët më kanë shkru dhe më kanë kërku që me debatu, mirë po tash tenjten e kemi debatin dhe do ta diskutojmë gjëre gjatë. Ko shumë prind ku është, sot është dita dhejtë e mësimit, procesin mësimor dhe ende i ki për shambull Gjakovën, i ki 46% i ki pa librat në zonësave. I ki në disa shkolla në e patëm edhe një trujes të premten për pikërisht për këtë temë, ku shumica e shkollave gati 50% i ki tekstet të pasigurume. Dhe kjo është edhimshme ku komplet procesin mësimor, jo këtë muj, po unë e shoj që komplet gjysë më vjetori ka me shku kështo. Me qëto probleme, dirisat... Ka me shku me shumë probleme. Kështu që është shumë e dhemshme, për dirisa kemi pas një pandemi, ku ka kalu procesin mësimor katastrof, dhe tash po vazhdojnë me procesin librave, kjo është për besë, është e të mershme. është e të mershme për vendin ton, ku ministrja në gafë që u mundu kishë me bo një gjitje, po e ka bo një skandal te për të mandhë. Kuvendi i Kosovës pra thashtë që fillon sesionin vjeshtor, po më ndërësën puna deputetet të kuvendit jashtë asoj që ka na e shohim. Për shamol, më ka bo për shtypje që deputetet nuk po komunikojshin me zvedit, më do me partit tjera, në kuptimin, për shamë këtë rast jo me levizjen vetëvendosje, apo a egziston këj komunikim, apo... Po. Të tërgojmë shikuzo për shkak se aty një ju kërëve për shtypje se kur jo se për lanin aty në salë gjatë seancës, njëjtë vazhdojnë edhe mrapa. Jo, nuk është ashtu arsim, përderi sa na politikisht nuk pajtohemi, pavarësisht për asaj se na jemi qytetarë të këti vendi dhe ne nuk e shojmë të ashtysh me mu pajtu me politikën tane. Unë përshamon nuk pajtone me politikën e disa të butetve të pushtetit, të cilë të japin deklaratat. A mund është me u pajtu me deklaratat e Dimal Bashës? Jo, nuk me ndoj. Pse? Që ka Dimal? Ka deklaratat skandalose të cilat i jep në për debate televizive. Ajo është, nuk është normale. Unë nuk e sho, unë përbes është e dhimshme me po një deputet si Dimal Bosha në kuvend. Kështu që është nuk pajtona me këto politika. Ko është problemi me Dimal? Qa ka full Dimal që me të bo? Po shambullat deklarate nonat në Livad. Ka deklaratat të shumë të atë cilat nuk ja vlen me i diskutu, se është shumë e dhimshme. Unë më vjen në keqë
që kuvendi ko kësi deputet që japin kësi deklarata. Ata, për shambull, po e flas këtë deputet mësi e mora shambull, a i veç pëse është në pushtet, mendon që i din gjitha dhe çdo deklarat që i jep ai është efektive. Mm-hmm. Jo, nuk është e vërtet. Se përderi sa jep kësi deklarata skandalose, apo ndoshta e bën qëllimshëm që të bëhet lajm për arsye, mirë po une nuk e shoh këtë rast me u bë lajm sepse nuk ja vlen. Mm-hmm. Është një deputet që nuk ja vlen me qenë pjesë e kuvendit. Por ka deputet të mirë kuvendi Kosovës, këtë rast po, po flas për lëvizjen vetëvendosje. Apo s'ka? Për besë, une nuk e di që ka... Për të opozitës, muj me, me folë edhe për PDK edhe për LDK, pavarësisht pse janë partit ndryshme, edhe grupi Aleancës i ka deputet shumë të mirë, mirë po edhe LDK-ja edhe PDK-ja ka deputet ku ndoshta on si deputet e ri, i marë shembul për të mirë, dhe mundona mi avë për cilë politikat e tyne, se më pëlqenë si deputet edhe janë të plëtsum që e meritojnë me qenë pjesë e kuvendit. Mirë po në levizien vetë vendosje nuk e dija ka deputetet cilët mundohen nashta vetëm me thash, veç pëse janë pjesë e pushtetit edhe mundohen me dalë me deklarata të cilat nuk ja vlen. Kush prej deputetëve të vendosjes nuk e meriton me qenë deputet? Sipas jush. Ka shumë. Për shembull, përpos Dimal Boshës që po besoj që ai është i parë që s'i kisha pranuar hiç aty me qenë pjesë e kuvendit, mirë po ka dhe deputet të cilat e kanë shkel ligjen, janë të dënuar, nuk kisha dashur me i pa aty pjesë të kuvendit. Përderisa lëvizja vetë vendosje ka qenë ajo e cila ka luftu për këto, nuk kisha dashur që lëvizja vetë vendosje me i bë këto gabime. Mirë po, po e shohim që lëvizja vetë vendosje po bën shumë gabime dhe tash janë bëhet njëjtë, edhe nuk po ju bën përshtypje se po kanë shumicën parlamentare dhe nuk po kanë as nevojë për opozitën. Shumicën e ligjeve ndoshta i kanë kalu, mirë po pjesën më të rëndësishme të ligjeve gjithashtu edhe mendimin e opozitës i kanë kalu. Mm-hmm. Sa do të thonë që i ka kalu qeverisja disa ligje, ku na shohëm kuvend që i kanë qitë disa, mirë po ajo e shohëm që edhe pa opozitën nuk kanë mujtë me funksionu. Mm-hmm. Mirë Albon, falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Knasia ishte imja, falenderoj të. A, ka qenë hira e parë që ke në emision të ona, apo? Po, në frontal, po. Falenderoj që ishe hira e parë, besoj që të kemi rast shikimi dhe hira të tjera. Falenderoj shumë. Faleminderit ju të nderuar shikues që keni qëndruar me misionin në frontal me këtë bisedë me deputetin e Aleancës për Armërinë e Kosovës, po japim fond për sot emisionin duke ju kujtuar se në orën 19:30 është edicioni qendror i lajmeve.